Naftëtarët e Ballshit dhe Vlorës do të marrin sërish pagë nga buxheti shtetit shqiptar edhe për dy vitet e ardhshme. Lajmi u bëi ditur nga Ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku gjatë raportimeve të saj në komisionet parlamentare ku shqyrtua projekt buxheti viti 2022. Të parashikohet edhe njëherë për 830 punonjësit të cilët nuk janë vendosur të gjithë në zonën e Ballshit, një pjesë e tyre ndodhen edhe në zonën e Vlorës, për të akorduar rroga paga, ta quajmë kështu, e papunësisë që është prej 30.000 lekësh. Aq sa është dhënë një vit më parë, shifra totale për të gjithë grupin është rreth 300 milion. Referuar deklaratës së Ballukut në komision, naftëtarët do të marrin 10.000 lekë më pak krahasuar me pagën që morën deri në fund të muajit tetor, në bazë të marrëveshjes së arritur me kryeministrin Edi Rama vitin e kaluar. Një vit më parë, kryeministri Rama deklaroi se qeveria e tij do të bisedojë me kompani të tjera që duan ta marrin rafinerinë e naftës në Ballsh, por deri më sot nuk është publikuar arritja e asnjë marrëveshjeje.